Përshëndetje, i të erdhët në kanalin ton. Unë jam Gjeni. Unë jam Gjuli, përshëndetje. Pse pesë kemi kaq ndryshim? Pse ti të gjenë këtë gjash kurtër? E vërteta që unë jam më i gjatë se Gjuli, po nuk e besu. Ti e më shapë, pa unë jam zbatë. O, zot, hajde. Hame nëse s'ka gjë pa asë, e kemi diskutu këtë ma vetë. Gjisi si do që tjetë, mirë se erdhët në kanalin ton të YouTube-it, mirë se erdhët në këtë vlog të ri. Shumë të kërkuar, eksperimental. Edhe shumë të kërkuar, është ndryshe nga vlogët që bëjmë me Gjulin në të gjitha rrjetet sociale. Unë dje bëra një haul për disa kullore, shija kullore të ndryshme që kishim parë ose të prindërit tam dhe vllai jon. Dhe tam të bëjmë një try on, një jo try on, sa ja robot, por thjesht të provojmë kullore që janë të ndryshme. Nuk janë në shijet e mia, kështu që unë vetëm njëra nga këto kullore që janë aty. Ja po janë aty. Vetëm një shije nga ato kam provuar dhe më pëlqen, është shije më provuar, tre tjera nuk kam provuar. Kush? Baço. Ha, po. Tjerat nuk i kam provuar dhe nuk e di si janë. Gjithsesi, pastaj siç e din ti gjithë, akullorët që janë. Janë artizanale, janë shumë të mira, kështu që shpresojmë të jenë të mira. Koha sot është goxha e vrojtur, por është shumë vap. Është zagoshi i bie në këtë rast dhe filloj me video. Unë i urrej zhurmën, e urrej zhurmën që bëjnë motorrat. Seriozisht. Por e kuptoj që janë të rehatshëm për të përdorur motorrat. Por janë shumë të bezdisshëm. Info për ta ditur jo këtë gjë, se jo se ju duhet mbase. Edhe nuk i duhet, nuk është ndonjë gjë që ndryshon jetën, por sido që të jetë. Voilà. Dhe me një lugë ti, një lugë unë, dhe shi e parë, mami dje hapi. Kështu. Mosas, çka ke tha? Mosas se do bëj video unë me Xhulin, me gosta zem 3. Ne, se të paktën që në kanë kështu tipo brënda që mos nisen. Hapim vetëm një. Nisim atë që kanë nisë mami. Okej, okay. Kjo është me mente. Apo jo, vetëm me mente është? Edhe çokoladë. Kjo është me mente dhe çokoladë. Vetë themi diçka për derisa jemi këtu duke folur për ushqimin. Unë mendoj se shihet njerëzit që nuk kanë nazën në ushqim janë më të mirët në botë. Edhe ne nuk kemi nazën në ushqim. Kështu që edhe kur të gjeni partnerin e jetës vajza, mundoni që sa do të ketë nazë e gjëra të tilla, të takoheni në një farë pike bashkë, së përndu që të e shumë e vështirë jetës. Qëra e fort. Në dhe shka unë kam shumë bezdi kur njerëzit hanë të tjerëve, që që në falëni, por... Por asë i eksperimentalo zot, sa ndje kam mente. Së pëzore të komentosh. Po, po. Okej, nuk është të mërshme, mendoja më keqë. E, nuk është të keqë fare. Mendoja keqë ndje më... shumë mente. Mendja, mente, mentja, ndje e të gogja. Dhe akulloria është vetëm në pjesën sipër, këshu që në fund, kur e kafshon, sepse akulloria është pjesë qokolate, dhe më thënë, qokolata është pjesë qokolate, vetëm fund kur e kafshon e kupton. Kjo pjesa këtu duhet kafshuar, nuk kjo. Duhet kafshuar, kështu që vetëm aty e kupton. Përndryshe po. Ta dhash momentja, por kujton një çumçakiz mbasi që hanë shurje. Një lloj baboli. Na, no, baboli është thjesht roz, nuk ka as momente. Ato që janë kështu si gjat, pet. Nuk janë kaj keqe, nuk është e keq. Jo, mund të riprovoj një skup tjetër? Nuk. Nuk tjetër? Mora vetëm menta. Nuk është e keq. Do e gjithja unë të haja këshu me vullnet tim të lirë shkoja për kur marrë një akullorë për shumë bëllegjera të tila. Jo. Po, nuk është të keqë. Nuk që nga i keqë. Nësë dikush ma afronë nuk themë. Okej, kjo me mente. Qa pike mund të japim nga një dërin tjetë? Do të se zbën të japim pikë se unë nuk jam shumë e zonjë në të që. Shtatë. Shtatë, shtatë unë sepse si do që tjetë shihem fanë se mentës nuk jam, por mund të hafë. E dyta është kjo jogurt me fruta pyrli. Mente thuj dhe shqip. Nuk e di, mente më ndoj? Mint? Nuk e di, Google. A se kam të telefonin. Nuk e që është menedjiku. Në Shqip mente është menedjiku. Menedjik apo menedjik? Ha, në gjithësi. A, e kërëpartë. Gjithësi. Të e në fruta pëllit. Fruta pëllit. është jogurt, kështë pëzohet, nuk është afullore. Fro jo, thëve në Amerikë. Jo. Jam pra, si që kam vërë, gjithin kutia kështu dhe kjo është kështu. Është kos.
Nuk e di. Pra kozi është substancë pak më likuide se sa kolloria. Ne ju them diçka, një nga shijet e mia të preferuara të kollorës është gjithmonë amarena, që e bëj që shija, po ajo e zeza, që supozohet të ta pëlqej të shohim. Ka shumë foto. E be, na. Ka thartë. U mi ty. Unë nuk i dua gjëra të thartë të kjo që ka thartë. 5. 4. Shumë e thartë, no. E në të është ndryshë nga jogurt që blen në, kulor, në barakin, dhe më thanë atjeta akulloria. E merë jogurtin me çokolat, me Nutella, me Smarties, e me ndemë shardush, ajo ka shi e ndryshë, dhe unë e preferoj shumë. Këto gjitha kanë emrin i kremozini, do më thëmë kremat. Kjo është me bacho, kjo është i emrin preferuar e kulore gjitha kohë, unë gjithmonë duhet me bacho. Pufja. Në ti e unë që është bacho? Dhe... Jo ti, njerëzit. Jam e sigur gjithë po ta e di që është bacho, për gjithësësi. Gjithësësi, dërë tani mente. A i jogurt nuk të kjo. Perla. Edhe pse duket që kësi ma e rëtëse që kur e marrë të dyqani e kulore, dhe po. Lejtë ta përvejmë. Me rakomando kur merrni bachun. Kjo i paska bacho është hazelnuts, si quhen shqip, kikirika me çokoladë. Edhe kjo i paska është kështu lart, zakonisht kur e porosis atje nuk dallojm fare. Atë duhet fare. Kjo më duket ta duhet të jetë shije çik më fort se tek dyqani i kollarëve. Kaç. Nuk është kjo. Preferoj atë të dyqanit. Është e mirë, por mendoj se është shumë e fortë. Është dark chocolate. Mendoj se është e përbër, nuk është Nutella, mendoj se kjo është al cacao. Ah, shef. E alla nocciola variegata con salsa guarnita. Po bra, është me cacao, prandaj ka kishte diçka që e bënte shumë të fortë, por gjithsesi është e mirë. Por ajo që është e dyqani është më ndryshe, është pak më e mirë. Kjo ka shijen e fortë të kakaos. 7 japun. Unë jap 8.5. Mua është pa, hajtë më për ta shumë nga mente 7 gjusë. Jo, një soj, se mente pak një të me freskë, 7 ja. Që në ke ashtë. E rept. Gjësi, e fundit është mi tiramisu. Mua nuk më pëlqen tiramisu, ja mund t'jemi vetëmi person në këto që nuk më pëlqen tiramisu. Nuk përse që e vetëmi, ka shumë njërës që se pëlqen tiramisu në t'jemi tiramisu. Jam shumë kundur tiramisu. Nuk më pëlqen, për mendimin tim ka kakao të tepërt edhe është kafe. E kuptoj sepse sa të shtosh, vjen nga një person që çokoladën e zeze do me shumë përqindje të lartë, po nuk më pëlqen kakao dhe tiramisu nuk më pëlqen. Është fiksi tort e ngrirë tiramisuja. Unë personalisht e kam bërë disa herë, avash të derdhe kafen. Është identike. E kam bërë disa herë tiramisun, e kam nxjerrë dhe të mirë. E bën këndshëm më të midrit. Ja shohim si është për kjo. Në forma kullore, ju them vërtet se kam qenë ndonjëherë. Hajme bismillah. Nënt. Është bërë mirë, është e lehtë, është e shishme. Më kuvushme. 10. Në 10 jo se por 9. Deri tani është e preferuar ime. Kjo është përzierje kakao kafe me kakao në pulver. Kakao në pulver. Wow, që nga mirë. Që va shumë e mirë. Kjo është përfora ime. E përfora ime, tiramisuja, këtëj që thash unë nuk e dua, nuk do e ha, nuk do e shu, vjet. Ka dhe një shie, nuk e di si të lezeqme, si lule, nuk e di, më përqo shumë shumë. Dhe, atër tjeri vendosim, nga vendi parë, të vendi fundit. Tiramisu, për mua 10, për Julian 9. Nga ve? Bacho, për mua 8.5, për ty? 7. Kjo është përbërë nga kakao nocciola, si është nocciola shqipë gjë? Me bajame. Bajame, apo kikirik. No, arak këtë shakë. Bajame, edhe si për ka bajame të thërmoqura, edhe gjusë, mente, për mua 7, për ty gjë? Gjulia? 7. 7 edhe për Gjulin dhe kjo është e përbër me... A vash? A e fëllë pas ka të një soja.
Kjo është mente me pak mix kakao dhe çokoladë thermoqyrë sipër. Çto kam shumë. Dhe në, për mu kjo ishte 4, për Gjulli ishte 5, jogurt me fruta pylli, për mendim tim ishte shumë i thartë. I, më këtë disë pëlqeu. Ishte shumë i, shumë i thartë, shumë i trashë. Shumë... Po sepse i thotë që është i bërë, jogurt dhe frutat e pyllit i ka thjesht si dekorim, pranda ishte shumë i thartë. Më këtë disë në kjo. Kjo ishte tasting jo, dhe më thënë, provimi afloreve, provimi akulloreve. Nuk e di, provimi jo normal, po si fjala, do më thamë, prova që. Prova shien e akulloreve. Kjo ishte, në thonin që fse ju pëlqejmë videot të tjela, në që fse donin që të provim dhe një gjë tjetër. Okej, okay, ju presim në komente, falimderit që jeni gjithmonë me ne dhe na mbështesni në projekta sociale. Mos harroni të ndiqni, bëni subscribe, iskriviti, follow, se të doni ju. Dhe share dhe komenta. Ciao! Pacim!